إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ثم أما بعد الله جل وعلا فلندرويم dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është edhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, në takimin e kaluar, respektivisht në gjumën e kaluar, kemi marrë një pyetje nga pyetjet më madhështore dhe më të rëndësishme në jetën tonë. Kjo pyetje nuk do të na bëhet në jetën e kësaj bote, por ne në jetën e kësaj bote punojmë për dhënë përgjigje të sigurt atëherë kur na bëhet kjo pyetje. Pyetjet në varr padyshim se përcaktojnë orientimin dhe përcaktojnë udhëtimin e njeriu të mëtutjeshëm në botën tjetër. Andaj pyetja e parë që i bëhet njeriu në varr është kush është Zoti yt. Për dhënë përgjigje duhet një jetë. Për dhënë përgjigje duhet padyshim një mënyrë e caktuar e jetuarit, vepra caktuara, vepra dhe punë dhe fjalë të ndryshme që i kërkon Zoti Xhelle Xhelaluhu. Nuk është thjesht përgjigje e gojës që e mësojmë përmendesh. Dhe si bëhet kjo dhe mbi cilën bazë ndërtohet, kemi marrë diçka nga kjo në takimin e kaluar. Ne mësuam se Zoti Xhelle Xhelaluhu është krijuesi dhe përderisa është kështu, ne obligohemi ndaj Zotit Xhelle Xhelaluhu me një varg obligimesh. Andaj, nëse Allahu Xhelle Xhelaluhu është krijuesi dhe ai është i gjithdijshmi dhe çdo gjë është në dorën e tij dhe se i tërë furnizimi vije vetëm nga ai e kështu me radhë, atëherë padyshim se ky besim të nderuar Allahzër duhet të ketë një reflektim të caktuar në jetën tonë. Ky reflektim me të gjitha përbërësit e tij quhet ibadet, adhurim. Andaj nuk i takon adhurimi as kujt pas Allahu Xhelle Xhelaluhu. Kur flasim për adhurimin, padyshim se kemi hap një temë shumë të madhe. Kemi hap një temë shumë të gjerë, shumë të thellë, me njësi të shumëta. Mirë, po unë dëshiroj që të fokusohem shkurtimisht në tri pika kryesore që e përbëjnë këtë adhurim. Do të thotë për të pas adhurim cilësor ndaj Zotit Xhelle Uala, që ti jesh adhurues i denjë Allahut, ta kryesh ibadet ndaj Allahut si duhet, si reflektim i pranimit tënd se Zoti yt është Allahu, duhet të jesh i kujdesshëm për tri pika kryesore. Çështja e parë të nderuara që ka të bëjë me adhurimin është që adhurimi ndaj Allahu Xhallahu Ala të jetë prioriteti i njeriu në jetën e kësaj bote. Nuk duhet të jetë adhurimi ndaj Allahu Xhallahu Xhelalu çështje sekondare apo terciale apo dorës së dytë e të tretë e të katërt, por për besimtarin më e rëndësishmja në jetën e kësaj bote dhe prioritet për të është adhurimi ndaj Allahu Xhallahu Ala. Nga sa e din se për ta realizuar këtë adhurim ka ardhur në jetën e kësaj bote. Nuk kemi ardhur këtë botë për asgjë tjetër përveç se të realizojmë qëllimin e krijimit. Ai është pikërisht sikur se tha Zoti Xhallahu Ala: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allahu tha, nuk i kam krijuar gjinët e as njerëzit për tjetër posa që të më adhurojnë. Andaj adhurimi ndaj Allahu Xhallahu Ala është prioriteti yt. E çka nën kupton adhurimi tjetër prioritet? Nën kupton ta kuptosh drejt adhurimin i cili është çdo fjalë dhe çdo vepër. Adhurimi është çdo fjalë dhe çdo vepër që Allahu xhallahu ala është i kënaqur me të dhe e ka kërkuar prej teje e ti ta kryesh atë. Dhe është largim nga çdo fjalë dhe vepër që Allahu ua urren ti të largohesh prej saj. Prandaj zbatimi i tërë asaj që Allahu ka kërkuar prej teje në fjalë dhe në vepra është prioriteti yt. Kur Allahu kërkon që ti jesh në xhami, prioritet për ty është xhamia. Kur Allahu kërkon prej teje ti jesh në punë, prioritet për ty është puna. Kur Allahu kërkon prej teje që ta mbrosh vendin tënd dhe ta ndërtosh dhe të punosh për te, prioritet për ty mbetet kjo e kështu me radhë. Kur Allahu kërkon nga ne që ne të kujdesim për familjet tona, prioritet mbetet familja e kështu me radhë. Prandaj që të jetë prioritet dhe bazë e të jetuarit ton adhurimi ndaj Allahu Xhallahu Xhelaluhu. Kjo është pikë e rëndësishme, nga se ndodh që mos të jetë kështu.
E kur nuk është kështu, atëherë bëhet problem të themi në varë, Zotim është Allahu. Nga se në këtë dunia s'ka qenë kështu. Nëse Allahu nuk është prioritet për neve, dhe nuk është i pari për neve, dhe nuk është më i madhi për neve, atëherë kemi vështirë në varë të themi të kundër të njësoj që i kemi jetuar. Për këtë arsye, pika e parë që duhet të kemi parasysh të adhurimi është, që adhurimi ndaj Allahu xhallahu ala me plot kuptimin e tij dhe gjithë përfshirjen e tij të jetë prioriteti jonë. E dyta, të ndërlozit që e kemi të rëndësishme dhe e kemi të domosdoshme ta kuptojmë të këqështë adhurimit është që adhurimit tjetë i pastër, të jetë i pastër, i qelëtër, i kulluar, mos të jetë i njëllosër, mos të jetë i ndytur. Si ka mundësi me undyt adhurimi? Si kurse u i pastër, del i pastër nga burimi, por nëse kalan në për rrugë, ju të pastër ta, a i ndyt të i burim. Edhe burimi adhurimet është i pastër, por në qofë se e kalojmë në për koridore, ju të pasër ta mund të ndytet. Prandaj, adhurimin dhe Allahu xhallahu ala, i cili është reflektimi i domosdoshëm, i pranimi tonë se Zotë jonë është Allahu, duhet jetë vetëm për Allahu xhallahu ala. Largë bestytnive, largë thashe thëmeve, largë gjdo gjeje që e cenën dhe rezikan këtë adhurim dhe Zotë xhallahu xhallahu. Prandaj, ka njerë që e adhurin Zotë xhallahu ala dhe mendojnë se adhurin, mirë po ndoshta duke ju bindur edhe disa besutnive, qoftë janë hajmalia të ndryshme, qoftë janë varra që adhurohen, apo çka do qoftë tjetër të zot nuk janë pjesë e kësaj feje dhe nuk janë pjesë e mësimeve të Muhamedit alayhi salatu wasalam. Zoti na ka porositë që vetëm atë të adhurojmë dhe kjo është kuptimi i drejtë i fjalës la ilaha illa allah. Sikur që po e përmendim në çdo xhuma, nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush me plot kuptimin e fjalës askush pas Allahu xhallahu ala. Lidhemi me të drejtë për det pa ndërmjetësues. Kur njëri do me kërku falje nga Allahu xhallahu ala, ti ke bën mëkat caktuar dhe do me kërku falje. A shkon te personi i caktuar tek hoxha i rrëfesh për mëkatet e tua dhe pastaj përmes i të falen mëkatet? Nuk është feja jon kështu. Tek ne nuk ka rrëfime. Tek ne nuk ka ndërmjetësime. Tek ne ka atë që Zoti ka thënë: "O idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." U gjibu da'uat e da'i i dhe da'an. Allahu xhallahu ala tha, kur të pyesin ty robët e mi për mua, të pyesin si të falen mëkatet, si të pranon adhurimet, e si të bëjnë të gjithë arritjet e tjera, kur të pyesin, unë jam afër. As për mes Muhammedit alayhi sallam nuk e bëjmë këtë, e as për mes as kujt tjetër. Drejt për drejt, prandaj themi namazin ton, Iyyake na'budu, wa Iyyake nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Andaj mbi këtë bazë duhet ndërtuar adhurimi i besimtarit. Dhe pika e tretë që do ta trajtojmë inshallah në pjesën e dytë të hutbës, Allahu xhallahu na mëson që ta ngjyrosim dhe ta mbulojmë jetën tonë me petkun e adhurimit. Të jetojmë si adhurues të denjë ndaj Zotit xhallahu ala me adhurim të pastër, të qeltër, të kulluar dhe mbi bazën e këtij adhurimi të dalim nga jeta e kësaj bote e pastaj sigurt kur të pyetemi në varr se kush është Zoti yt, të themi është Allahu, jo përgjigje retorike dhe në bazë të informatës, po përgjigje në bazë të jetës. Kemi jetuar me Allahun duke e adhuruar atë, prandaj edhe në varr dhe kudo qoftë, jemi stabil të qëndrueshëm që të themi Zoti im është Allahu. Allahu na i fal mëkatet tona, andaj kërkoni falje nga Allahu, nga Allahu është falës dhe është mëshirues. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندروا لزر نشوف سا prioritet për neve është adhurimi dhe kjo adhurim duhet jetë i pastër, i qeltër dhe i kulluar, i panjollosur me çfarë do njolle të besutnive të ndryshme. Atër pjesa përmbyllëse e kësaj teme është në pikën e tretë. Adhurimi jon të ndërlozër nuk duhet të jetë adhurim i gjymtuar, adhurim i sakatosur, adhurim i leckosur, adhurim selektiv. Nuk duhet jetë kështu. Çfarë nën kupton kjo? Nuk duhet besimtari që Allahun xhallahu ta adhuron kur bie fjala me fal xhymon. Mirë po, kur bie fjala në edukatë dhe mirësjellje me tjerët, mos jetë adhuruesi Allahu xhallahu xhelalu. Duhet që adhurimin dhe Allahu te bareku teala të ndërlozër të jetë i shtrirë në të gjitha porët e jetës tonë, duke përfshirë besimin tonë, adhurimet tona dhe mirësjelljen dhe edukatën tonë.
Andaj, nuk i takon një adhruesi i cili në namazet i thot Allahu Akbar, dhe në namazet i thot Subhanallah, dhe në namazet i thot Elhamdulillahi Rabbil Alamin, nuk i takon këti adhruesi, që kur del jashtë a kësa gjamije, nga e njëjta goj, dhe nga e njëjta gjuhë, që ka dalë për mendi Allahot, të del fyrja ndaj dokujt, të del sharja ndaj dokujt, të del akuzë ndaj dokujt, shpifja ndaj dokujt, përgojimi ndaj dokujt, e kështë më radhë. Nuk mund që i njëti kanal të banë të dy opcionet, së është e mundshme. Gjëdini sad të ndërlozër, njëri u kur ndërton shtëpi, i banë të ndara kyqin e ujit dhe kyqin e kanalizimit. Nuk janë përbashka, apo aja që për beturina ka një rrugë, nërsa aja që ka për pi uje ka një rrugë. Në qofë se përzien, duhet me automatizm me nda nga se helmuat njëri u apëtën. E si ka mundësi nga njëti burim që del uj i pasër i adhurimit, që del uj i pasër i përmenis Allah Gjellewala, nga njëti me dalë pastaj fyrja, sharja, ofendimi, përgojimi e kështë mërat. Nuk janë të barabarta. Pra ndaj besimtari është i kujdeshëm që adhurimi i ti të jetë simboli i ti në jetë në ti. Ku do qoftë? Dhe për mes shka do qoftë? Në pasurin e ti është adhrues, në gjuhën e ti është adhrues, në duart e ti është adhrues, në vesht e ti është adhrues, në syt e ti është adhrues, nga sa ai nuk pranon që me syt që e sheh Kur'anin, që me syt që e ka pa çabën dështa, që me syt që shpreson me e pa Zotin nesër, me të njëjtat sy me i përlysat, duke shikuar në harame, në të ndaluara e kështu me radhë. Nuk mund të bashkon këto dyja. Veshi të cilin e ka me ndëgju Kur'an, veshin që e kam me ndëgju fjalë të mira, porosit mira, nuk pranan me një los, pastaj me ndëgju edhe ato që janë të ndyta të pandershme e kështu më radhë. Andaj, kështu pasrohet në bazë të adhurimit dhe kështu jetan, e ai që i përmbledh këto të ndërlozë, pa dyshim se, jeta e ti do tjetë jetë e një adhruosi, i një besimtari, por edhe, dalja nga kjo jetë do tjetë e tilë, faqebardhë, edhe në varë kur të pyetet kush është Zotit, sigurt, qëndrueshëm do thotë, Zoti im është Allahu, nga sa i ka pranuar për Zotin e ti, Allahun Gjallahu Ala, krijuesin, furnizuesin, gjithfuqishmin, e pasaj reflektimi këti pranimi ka arë, adhurimi praktik i bazuar në këto tri pika që i ceka. Dhe pa dushim, si kur që thash, adhurimi është një teme gjerë, teme thellë, mirë përshpesaj që përmes këture tri portave që i përmenda, mund të futemi lirëshëm në botën e adhurimit, e që pasaj jeta jonë, me të vërtet të ketë një kuptim tjetër, dhe një ngjyrim tjetër, dhe një përjetim tjetër, nga ndoshta ajo që mund ta përjetojmë dhe jetojmë deri më tani. Të ndërlozër në fund të kësaj hutbe, më lejoni që edhe një porositë për cili, do të thotë kemi kërkesë nga Kryesia e Bashkisë Islame që ka ardhur përmes Këshillit të Bashkisë Islame në Mitrovicë për me e vendos postën sot për ndihmë, do të thotë tre të smurëve që kanë kërkuar ndihmë emergjente në Këshillin e Bashkisë Islame. Unë e di që ndihmat tona janë modeste, nuk janë shumë të mëdha, mirë po, nëse don Zoti më dhon bereqet mund të jenë shumë të mirësorda për ta. Njëri nga ta është një polic që deri i vonë, deri sa e ka gjynëzuar smundja, i ka shërbyer këti veni dhe i ka shërbyer policisë e Kosovës, por tash është i smurë dhe kërkën ndim, andaj shpesoj që si zakonisht do t'jeni bujar, do t'jeni me të vërtet solidar, dhe unë kërkoj falje ndoshta për ngarkesat e mundshme që mund të bëhen për kërkesat e të kohë paskoshme, mirë po janë përcjellje të nevojtarve, jam përcjellë kërkesa ato atyre që me të vërtet i kanë ngushtuar sprova, do të mendoj që ne të gjithë e kuptojmë zorin e ati që është në zorë, dhe vështërsinë ati që është vështërsi, prandaj të jemi solidarë sot që nesër, Zotë në ruajt, në qofë se kalëm ne në përsprat saktuara, Zotit në i qënë të tjere që neve në ndimu dhe në gjindën. Ne të kemi njerëzit tonë se zakonisht, do në kërkoj që ata dalin jashtë nëse në qofë se nuk e kanë morë lajmin deri më tani, e që të mbledhin ato që është e dhuruar nga ana juaj. Allahu na udhëzoft në rrugën e drejtë. Allahu xhallahu ala na i shëroft të smurit ton. Allahu xhallahu ala u ndihmoft fukarave ton. Allahu xhallahu ala i ndihmoft borxhlive ton. Dhe Allahu xhallahu ala ndihmoft të gjithëve në jetën e kësaj bote të përballojmë sfidat e ndryshme të jetës së kësaj bote. Allahu xhallahu ala ndihmoft në varr të japim përgjigje të sigurt dhe na mundsoft që faqebartë të dalim në botën tjetër dhe të sigurt të futemi në xhenetin e Zotit xhallahu xhelaluhu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.